Lideri i opozitës Lulzim Basha ka atakuar familjarët e protestuesve që u arrestuan nga policia pas tubimit në rrugën e Kombit. Në krah të tyre, Basha ka kërkuar lirimin e 11 qytetarëve që ndodhen ende në burg, si dhe dhënien fund të një procesi që sipas tij po terrorizon banorët e Kuksit. Shikojini këta njerëz. Shikojini këta burra, shikojini fytyrat e tyre. Këta janë njerëzit që mbijetojnë me mund e vështirësi, e përballen me varfrinë ekstreme, shpërfilljen, mungesën e ndihmës ekonomike, shanseve për punë, dhe cilve ju është vënë taksa dhe trau tek dera. Këta e njerëzit në shtëpitë të cilve ka vetëm mjerim dhe varfri, të cilët u ngritën për mbijetesën e tyre dhe të fëmijëve të tyre. Këta e njerëzit që Edi Rama i do në burg. Basha ka reaguar për herë të parë edhe për procedimin e nisur ndaj tij në lidhje me aksionin e bllokimit të rrugëve. Jam krenar që jam sot në krah tyre dhe jam krenar që së bashku me deputetet e tjerë po hetohemi nga kjo hetuesi politike e cila në mënyrë të verbër mendon se mund të mbys me akte tilla revoltën e drejtë të njerëzve të thjeshtë. Basha ka theksuar se protesta që nisi në Kukës nuk do ndalet. Të vazhdojmë të gjithë deri në fund, deri në fitore këtë përpjekje të përbashkët për të dhënë fund një herë e mirë, një shteti grabitqar e të padrejt, një shteti të privatizuar nga Edi Rama, i cili për hir të xhepave të tij dhe të klientëve të tij vërsuli policinë kundër njerëzve të pambrojtur. Javën e ardhshme opozita do të fillojë protesta në të gjithë vendin kundër qeverisë, jo vetëm për taksën e rrugës së Kombit, por për të gjitha taksat që janë rritur e që sipas saj varfërojnë shqiptarët.